Kam një apel personalisht për ty, Sali Berisha. Distancohu urgjentisht nga elementët kriminal dhe terrorist që u jep urdhra me telefon. Ta dish, je ti njeriu që frymëzon shpirtërisht edhe me mënyra tjera element kriminal që duan të krijojnë një situatë terrori në këtë vend. Se ma tha një mik i tij, dje, do dali këtu pas meje dhe thot, banda më e rrezikshme e Shqipëri është bërë banda e Librazhdit. Aman marr burri dhe jap. Po ku a e thek dhe ma? A atë lumt. Ja kështë e thëmë një miku tëndë. E, shumë, po të shbjam banda të shkreta ka i Librazh di, ma man, s'kemi buk të hamë, jemi realisht. Plan gjura ka qenë, plan lider në heroin. E vërteta është dhe njëherë që taulant gjura, dvali bala, është i regjistruar në Teams, të kalon me makinën e ti me imunitet, fatos gjurën në ndjekje ndërkombëtare, jashtë kufirit në Maqedoni. Sulmon me egërsin më të madhe, Sali Berishën, familjarët e ti për lotarin austriake, ndërsa tani zonja Sukis, që është fiks motra e ti, është përfituesja numër një e të gjitha reklamëve të kësaj lotarie. Është fituese e tendrave në Ministrinë e Brendshme, është fituese e tendrave në Bashkinë e Elbasanit. E moja ku jeni ju, ta pastërtor i madh ky jam këta apo jo. Se ty të dhëm kur të përmendim djalin, se nuk po shkojmë te me djalin, ëh, se të dhëm shumë ajo pjesa tjetër me djalin, ëh, shumë të dhëm. E di. Unë për fat mirë shkoj dark për dark e i madh, nat për nat, takoj nënën dhe babain. Ty të e vuan shumë të pjesën që shumë ko së të vjen djali ke shpia. Përsa i përket sulmeve ndaj djalit, ka bërë disa gjyqe, i ka humbur të gjitha në mënyrën më të turpshme. Është i denuar të pakten 7 herë për shpifje nga gjykatat e vendit. Kur faktet nuk përputhen me teorinë, ndryshon faktet.